Me pa ditë që ka shumë ja unin për marveshjet, kur i kumpo marveshjet e maherëshme, unë kuminu që juve si ja unin. Po kur e kumpo tash, sa t'interesum jeni për me diskutu për marveshjen, unë kisha thirë dhe seons t'jarë zakon shme, pre aeroportit të martën më njëz, kum shku në Qirezën Likoshan, kisha orë këtu. Po kum menu që juve si ja unin për marveshjet. Si ja u kum lezu marveshjet që shi bëni ju. A kuptoni? Dhe krejt në fund, mu në ora 16 në duhet me shku. Unë e kom një propozim. Nuk mundem pas orës 16. Ju ka njoftu kretarja grupit parlamentar. Por, unë e kom një propozim. Nëse konsideroni shumë transishme, unë mund vi kur të lirohëm. Në ora 22 mund vi sonte. Sonte mund vi në ora 22 edhe deri në ora 7 mëngjes kur e kom takimin e parë diskutojmë.